Ultimatumi i Berishës është i turpshëm. E para, është i turpshëm sepse ka kushtetut dhe ligj të qeverisjes vendore që e ndalon kryeministrin të jap ultimatume për përgjegjësi dhe kompetenca të të zgjedhurve me votën e popullit. E dyta është turp sepse taksat e biznesit vogël nuk i ka rritur qeveria vendore, por i ka rritur Sali Berisha që me futjen e tatimit mbi fitimin i trajton bizneset e vogla një lloj si ato të mëdha. Dhe e treta është turp sepse ky kryeministër po gënjen përditë shqiptarët duke fshehur krizën dhe duke thelluar borxhin publik